Lipun bokna, pro. Na shta dhe nalet shio. Jemi. Përshëndetje, si kalut, a e një lodh. Mirë, me shëndet. Filoj me ra shi. E, shiko, ma u prishkon. Po, bre, qka u bok shto? E, qka bak shu. Shu është kur ati i ti? Desha mi u pyrë di qka. A, kështë shumë mujt me hongër, di qka pa pare këto? Po, rrë, jo bej halal. A, na bën halala? Po. Po, jam veti dyte. Veti dyte, po. Okej, okay, falem derit. Se gatshme. Po na bën halal për dy veta. Ne jemi nga zone Korçës, po banojmë. Aha. Kemi jetuar në Veti tani jemi. A tani jeni? Po, 4 vite. Ah, edhe çysh po shkon këto? Mirë. Çfarë ti që rasti? E që kjo pita pita? Pita pita, po, e specialiteti jo. E juje? Po. E që ka ka? Pita poshtë, pita lartë, ka mbushje në mes dhe prijet në katër pjesë. Në shumë e shumë e shishme. A nëja të provoj pro? Po. Një pita pita, s'pas në anija s'një erë. Po e shesh me po toket. Ju lumë shëndurët. Shumë e sheshme po va. I rekomandojmë të gjithë Kosovarët. I kemi shumë gjem, të urderojnë. Falemderit. A vinë shumë Kosovartë këto? Vinë, po. Se me sa kom dëgju, vinë me autobusa edhe vizitojnë po gradecin. Kështë vinë të organizumë. Falemderit dhe për bukë. Të jeni mirë quna. Po që gjithmonë. Mirë shumë, falemderit. E vlerë se jashtë mase. Shpresoj që keni gjithmonë punë, shëndet mas pare. Faleminderit. Është jemi si se është nuk i vogël, po është pas fundi më i mirë në Pogradec. Jo sepse po i konkuroj edhe në cilësi dhe në çmim. Mirupafshim. Mirupafshim, shëndet. Gjithashtu. Mirupafshim. Çdo të mirë, kalofshi mirë. Gjithashtu dhe ju dhe kalofshi sa më mirë. Faleminderit. Ka kanalshi jo. Ku? A po tani si më ro? Mërë e koncentraho ose birë ose në alo. Shme ta majtë. Qështo? E, unë e kam kapuqin. Që sa vite jeni këthy? 4 vjetë. 4 vjetë? 4 vjetë. Sa vite keni jetu atje? No, në apinë 27 vjetë. 27? Po. Edhe si e more vendimin për me u këthy? Gjithmonë e kam pasur mendjen që këte isha një. Edhe, a mendon që ke bo mirë? Po dëgjo, lek nuk ka Shqipëria, letë me thënë. Po arsyja e kisha mamin vetë aty, pavarësisht se kam biznesin, po nuk ka lek. Nuk ka shumë fitim të madhë, të do të thënë. Po? Nuk ka, po thjesht jeton, këto janë të vjetër. Sa për afërsisht, sa vite? Po këto 200 vjeqare po një. 200 vjeqare? Po.